Pas goditjes së bazave në të cilat u gjendën me qindra armë luftarake, municione por dhe lëndë eksplozive, Shqipëria vijon të mbes një magazine madhe armësh. A dy ka rritur të siguroi të dënat zyrtare sa i përket numrit të armëve, municioneve apo dhe eksplozive që janë ende në qarkullim. Policia e shtetit komunikoi se në harkun kohor 2015-2019, në total janë sekuestruar 4558 armë zjarri. Të dhënat nga Ministria e Brendshme tregojnë se pas të razirave në vitin 1997, nga depot e armëve në vend u grabitën 16 milion eksploziv, mbi 800 milion municione dhe rreth 550.000 armë. Me qëllim dorëzimin e armëve luftarake pa leje, Qeveria e Shqipërisë miratoi tre amnisti për mbledhjen vullnetare të tyre. Amnistia e parë për dorëzimin e armëve të zjarrit u realizua në harkun kohor gusht 1998-2002. Amnistia e dytë u hartua në dhjetor të vitit 2002, por që hyri në fuqi në vitin 2003. Ligji qëndroi deri në vitin 2005. Një amnisti e tretë u zhvillua dhe gjatë periudhës janar-prill 2017, ku dorëzuan vullnetarisht në shkallë vendi 1603 armë zjarri të ndryshme, 1558 granata dore dhe 580.634 municione të ndryshme. Aktualisht në vend për llogaritet e jenë të shpërndara mbi 300.000 armë zjarri pa leje, mbi 720 milion municione dhe mbi 14 milion eksploziv. Pas vitit 2017, Ministria e Brendshme nuk ka ndërmarrë më nisma amnistie për dorëzimin vullnetar të tyre, por vetëm ligjet të cilat të rregullojnë mbajtjen me leje të armëve të zjarrit apo dhe ato të gjuetisë.